Kaçaniku nuk është thjesht një qytet që matet me madhësinë e shtrirjes, por me lavdinë që varet në disë supet e tij. Është një qytet për plot histori, ndodhi, për plot luftra, për plot legjenda. Bile një nga legjendat është shndruar në art të lartë të kultivuar. Në vitin 1979, kompozitori Rauf Dhomi vë në skenë operën Goca e Kaçanikut, që flet për një histori të një vajze e cila për të mbrojtur nderin e flijoi jetën. Kaçaniku është një qytet i këngëve të shumta, sepse gjeniu popullor krijoi këngë që kanë mbetur të paharuara në kujtesën e këtij populli. Të tilla janë këngët Kaçanik, deri në boletin, ushton gryka e Kaçanikut i raft pika e shumë të tjera. Më 7 shtator të vitit 1990, në këtë qytet shpallet kushtetuta e Kaçanikut, një akt që ndodhi nën presione e kërcënime të jashtëzakonshme. Në Kaçanik rrjedh edhe lumi në rodime, një lum që rritet mbi shkëmbin të lartë e që përshkon këtë qytet duke u bërë një nga dëshmitarët më të besueshëm të gjitha atyre ngjarjeve historike, të atyre dashurive rinore, të luftrave, të vuajtjeve, të gëzimeve, të fitoreve, të heronjve. Një i tillë është edhe Idris Seferi, dhe Idris Seferi i takon këtij qyteti ashtu siç në rodime që i përket shtratit të vet. Nga tregtarët e vjetër, jo rrallë është dëgjuar një thënie Kaçanik e Teferiç, ujë, bolle, buk hiç. Është një thënie që dëshmon për vuajtjet, për skamjet e këtij populli, por megjithatë ky vend, edhe kur nuk ka pasur boll, ka dhënë shumë. Kaçaniku nuk është thjesht një qytet që lidh Prishtinën dhe Shkupin. Është një vend për plot luftra. Një nga ato luftra është edhe ajo e fundit që i dhuroi këtij vendi lirinë përmes sakrificës së shumë djemve dhe vajzave të reja. Edhe një espresso e shijuar këtu në Kaçanik nuk është thjesht një kafe e zakonshme rëndomt, është më tepër se sa kaq. Është një përshëndetje me historinë e këtij vendi dhe një mirënjohje për të gjithë ata që mbajtën të gjallë këtë vend.